Jam shumë i sigur që dikush e do verën apo e do ushimin e mirë, nëse mendon ti futet industrisë tënde, do të di dhe si është bërë Flori ky që është tani me kaq shumë biznese Atëherë, interesante dhe të njohura në tregë. shivem, unë kur jam fut biznes dhe verës, në radhë parë, unë kam një edukat familjare që vi nga një baba profesor, i cili është domthon shkencëtar dhe ka shumë korrekt në atë që bën dhe na ka mësuar diçka në familje që çdo që të bëni mos u bëni sharlatan. Domthon posedojeni biznesin tuaj, atë profesionin tuaj, më fal, dhe mos filloni diçka që nuk e dini, mos e shihni, mos lakmoni te dikush tjetër diçka që ka bërë ai dhe ta bëju më mirë se ky. Domthon ta bëju më mirë se ty, mund ta bësh.